Thëtë presidentin e se me dikon është hy në gjëna që so vite, thëtë që në zjarëfishet e Kosovës. Edhe pëse nuk kompenzonë, edhe për vikende, edhe që është ma brengosë është qështja rëzikshmërisë punë që këtë vit, do më prej vitit 2022, nuk e gëzojnë zjarëfishet, edhe pëse kishim, na është ndërprej, dërisa komisioni që është themelu për i qeverisë Kosovës, do të bëj vlerësimin, ne i kemi dërgu, e kemi dërgu ashtë shmerin, pse zjarëfiksa ju ta konë, pse është edhe me ligjin e paga, dhe profesionit të cilat, gjatë aktiviteteve punuse, rrezikojnë shëndetin dhe jetën, ju ta konë rrezik shmerin punë. Mirë po, po thamë një vendim jo i qëllumë, edhe jo legjitim, sa është vendim a priori që është marrë, përshë nuk është ndërprej, nuk në kanë njëftu asë qëllimin, asë pse. Qëfar thoshtë e ministri në takim për këto probleme? Ministri në takim, edhe duhet të thonë publikisht, është angazhu, është mundu, s'poku, mirë po, është, në takim në ka thonë se që është e veriju të po mërë shumë ko, madhe nuk o marë, nuk o pasë ko, e ka delegu punën të zanës ministrat. Mirë po, nga fillimi këti vitit së kemi pasë të lashën veri, sa ministrit mos këtë kotë mirët në juve? Kështo që ishtja. Ne si stashe njerë jemi shërbim jetik, ashtu edhe në quinë. Ligjën bigreve, thëtë, zjarëfikësat, policia, shërbimet spitalore, thëtë, nuk kanë të drejtë e hynë në greve, përshka se janë shërbime jetike, në interes qytetarëve. Dhe ne ju këmi thonë, atër i lutëm, nëse jemi shërbim jetik, atër trajtonë ashtu si që e meritojmë. Mirë po, përgjigja që kemi marë, ka qenë se në mëngjes të bugjetit nuk kemi mundësi, se edhe ishëm protest, kishëm kërkesat, edhe ishëm të arsyshme gjitha, edhe prap tash dhe të drejtohemi, edhe shpresojmë se me në fond në zjarëfiksa do të trajtohen, thash, dinitetshëm. Ligji për rrujtje shëndetit e sigurim punë, thot, preja shtemë bojnë, FSK-ja, policia dhe zjarëfiksi, do të kenë legjë të veçantë. Asë një inspektor i punës nuk e ka inspektu asë një njësi zjarëfikë të në Kosovë. Asë një herë? Asë një herë. Edhe të drejtë nuk kanë. Ta shtrojtë pyta, kush e inspektor në këta një? Unë e këmë dhonë, po, të formohet një komision edhe të inspektoj njësit ku veprojnë zjarëfikësat, shumisat të të mbyllëshin. Edhe përshka kushtë higjene sanitare, edhe përshka këtë pajisit pa testuara edhe ato gjitha problemet cilat, sepse pajisit duhet t'jenë të testuar, si pas deklaratës prodhusit. Si janë në verifikuar? Si pas kontrolës periodike, jo, asnjëherë. Asnjëherë. Edhe që është ma shqetësues. A beson ne, gjatë gjithë ty në takime që kemi pas, edhe që kemi bo kërkesa, sugjerime, asnjëherë nuk është kontestuar drejta ju. Zdoherë thujnë, keni të drejt, jemi të mundu, ju një heroj gjallë, ju kemi pas dhonë një heroj lutë, mas në që një heroj, po kry një punë. Trajtoni ashtu si që meritojnë, edhe qëllimin përshka jenë themelu. Ne tash ju kemi drejtua një një kërkes. Me 4 majës dita ndërkomtare zjarëfikset Kosovës. Edhe kë 4 majë po vjenë thujsa me një të probleme. Ju kemi kërku që të vizitojnë zjarëfikset për këtë datë, edhe të nartë të shofin përsa ofrimi si veprojnë. Mos në adegjojnë edhe një, ju kemi thënë kështu, dilni në teren, zbritni në teren, shikoni gjenën në rale që i lëmbërëthërëm. Edhe shikoni ashtu, si që ne pëthojmë, apo egzagerojmë citatën. Shikoni vetë. Ishte në vizitë presidentja me ministrin, sfeqla, edhe publikisht para gjithëve aty, po foli me gjuën e të pëjqitoj, kështu gjuën popullore që kemi na, thëtë presidentin e se me dikon është hynë gjëna që so vite, të që në zjarëfikset e Kosovës. Me këta është bo edhe është, kur po thamë e dinë gjithë problemin,